Situata në lidhje me COVID-19 është përkeqësuar. Rastet janë shtuar dhe sot numërojmë 36 raste, ku 27 raste i përkasin Tiranës. Kjo situatë nuk ishte kaq e papritshme për shkak të grumbullimeve masive të cilat kanë ndodhur kohët e fundit. Po jo vetëm grumbullimeve, po dhe shkak i mos respektimeve të këshillave në lidhje me distancimin fizik, në lidhje me mbajtjen e maskave, në lidhje me shumë element të tjerë të kujdesit personal, qoftë edhe të higjienës. Të gjithë qytetarët, të gjithë ne duhet jemi të përgjegjshëm që COVID-19 nuk ka ikur nga vendi jonë. Deri më tani, deri në fillimin e hapjes së masave, kishim një numër me një shifror, e cila erdhi si rezultat i masave drastike, i sakrificës të gjithë secilit, por kjo nuk do të thotë që me hapjen e masave ne të shpërdorojmë çdo këshill dhe të shpërdorojmë atë që ne vetë sakrifikuam. Në 24 orët e fundit janë testuar 359 persona, të cilët janë dyshuar për COVID-19, dhe prej të cilve kanë rezultuar, si që thash më parë, 27 raste në Tiranë, 4 raste në Shkodër, 2 raste në Kamës, 1 rast në Durrës, 1 në Lushnje dhe 1 në Lezhë. Të gjitha këto raste janë shfaqje e mos respektimit të shumë rregullave, e them edhe njëherë, të distancimit fizik apo të përgjegjshmërisë personale apo dhe kolektive në lidhje me punëdhënësit apo punëmarrësit. Një pjesë e mirë e tyre janë kontaktet e rasteve pozitive, që tregon që gjurmimi në teren po kryhet në mënyrë të fuqishme, i cili do të vazhdoj dhe do të përforcohet në javët në vijim. Ajo çka është e rëndësishme të theksojmë sot, është që kemi dhe një rritje të rasteve të cilët po trajtohen pranë shërbimit infektiv në spitalin universitar në Tiranë, të cilat janë 41 raste dhe prej të cilve 6 janë në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Të gjitha këto tregojnë që COVID-19 nuk është lehtësuar, nuk është një smundje e cila kalon lehtësisht. Një pjesë e mirë e rasteve të cilat janë identifikuar kanë shenja klinike, dhe një pjesë e tyre, si që shikoni, kanë pasur nevoj edhe për shtrim në spital. Kjo kërkon që neve të jemi të përgjegjshëm gjatë gjithë këtyre muajve në mënyrë që të mos humbim atë çka e fituam me shumë mund. Gjithsesi, kemi akoma lajme të mira, ku 15 qytetarë janë shëruar në 24 orët e fundit, por numri i rasteve aktive ka kaluar 300. Prandaj, të punojmë të gjithë së bashku në mënyrë që ta ulim këtë numër rastesh ashtu siç e kishim në një shifror. Dhe kjo kërkon përgjegjshmërinë e të gjithëve, kërkon përgjegjshmërinë tonë, por edhe të qytetarëve të cilët duhet na ndihmojnë me sjelljet e tyre.